Pse ky është një biznes i pisët i Edi Ramës? Ja ku i keni faktët që shqetësimi i Edi Ramës nuk janë familje shqiptare, por parat që i duhen në ortakri me krimin. Gjatë qeverisës e ti, nga 920 pika lojrave të fatit, ata u katërfishuan në 4200. Si pas kontrolit lartë të shtetit, vetëm në 2 vjetë, 14-16, 375 milion euro ju vodën bugjetin shtetit nga evazioni fiskal i lojrave të fatit. Kjo shpjegon se pse edhe më parë, Edi Rama premtoj se do të mbyllte lojrat e fatit në 2016 dhe pikrish në prak të zgjedhjeve të 2017-ës e shtyu ato dhe për 2 vjetë me argumentin qesharak se nuk e lejonin deputetet e ti. Kjo prerë në bes, atyre mira familjeve para të cile u zotua, ky vendim kriminal duhet të hetohet me një herë nga spaku si rast tipik i kapjes së shtetit. Faktës i që dëgjuat dhe i pat vetë me zë dhe figur, flasin vetë.